Përshëndetje, Agon, për ty dhe për të gjithë adhuruesit e basketbollit, të gjithë ata që përcjellin Assist Online. Më është kërkuar nga ju të japi një mendim rreth lojës që do të zhvillohet për para kualifikime mes Kosovës dhe Shqipërisë në këtë dielë në Shkodër. Sa i përket pyetjes së parë që më është bërë se si e majnë men lojën e parë mes Kosovës edhe Shqipërisë për 28 nëntor, për Ditën e Flamurit, dua të të tregoj që ajo nuk ka qenë loja e parë, pasi që ne kemi luajtur herën e parë mes Shqipërisë në kohën e rezistencës, në kohën e okupimit, në vitin 1996, ku në kushte shumë të vështira ne jemi organizuar dhe kemi zhvilluar dy ndeshje në Tiranë. Fillimisht në atë kohë kemi pas luajtur me veteranët e Shqipërisë, edhe pastaj kemi luajtur të nesërmen me reprezentacionin e Shqipërisë. Mendoj që për 28 nëntor të vitit, më duket vitit 2000, ka qenë shumë lojë interesante, e mbaj mend ka qenë salla shumë e ftohtë. Edhe një gjë shumë interesante ka qenë se mendoj që dy ekipet i kemi pasur dresat kuq e zi dhe ka qenë shumë vështirë gjatë lojës të dallojmë lojtarët. Loja, do me thonë, ka qenë shumë në rezultat shumë interesant, pasi që gjatë gjithë lojës loja ka qenë shumë, rezultati ka qenë shumë e ngushtë. Loja ka përfunduar me 85-84 për neve. Shumë lojë interesante, me publik të zjarrt, edhe majnë mend që sa i përket lojës time që më ke pyetur, unë aty kam qenë lojtari i ndeshjes, në përgjithësi atë vit ka qenë viti im, duke qenë MVP i ligës dhe duke, do me thonë, u bë kampion edhe me Trepçën. Sa i përket lojës së dielës, i tregu drejtën, reprezentacionin e Shqipërisë nuk e njoh mirë, pres lojë shumë interesante, edhe pse, do me thonë, na ka ra shorti shumë keq të takohemi ne dy ekipet, mendoj ka aspekti sportiv Kosova ka pak më shumë përparësi dhe mendoj që Kosova do të fiton këtë ndeshje. Unë ju përshëndes duke i dëshiruar shumë shëndet dhe shumë suksese. Mirupafshim.